Është një ndër veprat më të rëndësishme të bonifikimit në rajonin Lezhë-Shkodër, por rrezikon të shëmbet pasojë së cilës është katastrofike kryesisht për Lezhën. E ndërtuar më shumë se 60 vite më parë dhe përforcuar në vitin 2010, argjinatura e Torovicës që ndodhet në kufirin darës mes Lezhës dhe Shkodrës ka degraduar deri në gjendjen sa përsëritja e mundshme e përmbytjeve 2010-2011 e asgjëson atë përfundimisht. Siç shihet nga pamjet, rruga sipër argjinaturës me gjatësi 1.5 kilometër ka pësuar shkarje në pjesën më të madhe, ku krahas rrezikut për përmbytje, është kthyer në shqetësim edhe për drejtuesit e automjeteve që përdorin këtë aks për të shkuar drejt Velipojës. Banorët të zonës dhe drejtues mjetesh shprehen të shqetësuar për situatën e krijuar, duke kërkuar ndërhyrje të menjëhershme. A ç'a rruga nda që qëhet sa të karti, nda që qëhet makina, në kjo fse ka një këtë qamje në drejtim të saj është, por do të ketë ma probleme sa do të përmësin gjithë venin. A prove bame, në kjo se si interesohet shteti, kjo është ma rëzikshme se qyshen 98-en, që është kënë këtë problem. Bame pas shtet, bame pas interesim, është puna me parë në këtë zonë. Po kjo kanë problem gjithmonë dhe sa dhe për parën, po ta që spe qa kryet kërkosh për këtë punë, ta bile kishin mës me lënë hapën se përna dëmtojnë edhe makinat. Të mëllin ma mirë krejt, shtetja ka ndorë me bo me deshte, banë veç mirë, banë veç, o me mëll krejt, o me banë. Nese me dalë, si që ka kenë ujtë dikur e për mëtja, dikur, i heran kjo se përvalon ma. Shumë rrezikshme është dhe që shalla zot nuk qënë zotin e përmytje. Kja shumë probleme dhe ka shumë frekuentuese që kalojnë, Kosovar e zonë, pa adam të u njërë pa pove. Konkretisht qavër, e të natura. Argjinatura e Torovicës mori vëmendje të madhe gjatë përmbytjeve të viteve 2010-2011, pasi rrezikoi të qahej, çka mund të sillte pasoja katastrofike për Lezhën, ndërsa pavarësisht degradimit, aktualisht nuk ka një projekt ndërhyrje.